Këto nuk janë pamjet që i përkasin pasojave të tërmetit në Korç, por të një shtëpie përdhese në fshatin 5 Helmës, vetëm 5 kilometra larg Tiranës. Pesantarët e familjes Mema i falen këti trungu të vendosur në qëndër të shtëpisë së tyre, i cili mban kupolë, mban çatin të mos bjerë, ndërsa i lutën çdo ditë Zotit që të shohin mëngjesin, pasi ekziston gjithnjë mundësia që çatia të bjerë gjatë natës dhe t'i zërë brenda. Shtëpia e vjetër e ndërtuar me gurë dhe qerpiç, me zimbahet në këmbë, aq sa të krijon iden se nga momenti në moment do të shëmbet. Nuk di më rrejt, nono, e kam vuj komshi, dhe shalu shpëta Zotit, na. Nuk du, nono, shbi qepi, a shbi së bukurimi nuk du, i shbi thjesht, shbi jashtë dimre, na, mi se lak, na, dhe shalu shpëta Zotit, pa në zonë, vën, nuk mundëm, nono, mu se nono, kam se tush, për nuk mundëm, bu, se mu kam për zemre, o Zotit, mu, për një. Nën të qëndroni shtriri Zoti shtëpisi paralizuar prej 17 vitesh dhe bashkëshorti e ti që i shërben të koka si ti jetë një fëmi. Burre gruan nuk i kanë mbushur 55 vjeç, por ngjajnë si të kenë 70 vite mbi kurriz, një dëshmi e gjallë e vuajtjeve që kanë hequr, e po heqin sa nga sëmundjet, e sa nga varfëria ullëritse. Burin parizu, djallin gjenë e mendore, a i 93.000 lek, mujt dhe i lache, patë e spatë, 30.000 e komunë, 60.000. Po pse 30.000 lek? Thot, nuk e ke mosh thot, moshën thot. Këtë jenë, du të sugërëcjojte, si thonë më kësaj. Po, a është invalid? Invalid për? Nga se vuan? Ira paralizdi, hënë boqë nona, që pa gujta, prapë se prapë thot, ja. I mërë, thot, për i kërë të mushi moshën, thot. U të rafdes nesër. Kusë të ka thënë kështu të? Komuna. Në në ti mërë pension vetë? Ja, jesë mërë, nona. Pse? Ska mush moshë. Që punë e ke pension? Kooperativ. Familia ka tre djemë të pamartuar, 25, 27 dhe 30 vjeç, ku vetëm dy janë të aftë për punë, ndërsa djali mesit vuan nga problemet e rënda mendore. Po djali në kujtë tjetëri? Si të thotë runi, no, kjene mendore. Në ka i lachet në kërvatë tjetë. Në mërkin mili e këtë rëgjënë në dritë. A ti si dalin për vete. Unë në smarë kjo bëjë shërbim, në smarë pare. Po pse? E kam kërku, nona, nuk të kanë thotë. Nuk të kanë se, nuk të kanë nese. Më përcjellin, no, një sopë gru që shofik shonë, kur gjejnë punë, parat i përdorin për të bler ilaçet e babait të smur, ndërsa që mbetet, shkon për ushqim, i cili nuk mjafton asnjëherë. Si që shqipni, qenë gjonë në mrena, me televizor, me gjithë, me të falme, kretë. Në të ti që përdoj, të përdoj për këta. Si kujta ilaçet, se zme se ka thonë doktori, më se bani pa ilaçet. A në une më thonë drejtë. Vjej këm shqirë këto, bidrije dhe ke mundësi dhe më ka thonë mës dite. Hajde, sa njabi, 2.000, 3.000, 3.000. I shkoj punë, lojtë vetëm. Nuk më zemë i me mu. Ato pak ushqime që gjejmë në frigoriferin gati të zbrazur, janë të falura nga komshinjt, ose durat nga kryqi i kuq. Nën Bedrije, qa do gatush ti sot? Unë me thonë drejt, pruje komshia, ja ca da modë i kam të nona. Pa? Niku i kam të. Ca modë, ca shofa. I kam po burit, pak pak rrune. Përpjesi, nuk të është përpjesi, të është tiruj ma vonë. A i të të ajte, një një zë shumë në zëske me që të ashtinë. Me ka dhonë gjithë, me dhonë me. Këtë, këtë këti? Të komunë. Mi skatë i nishë? Jo, me nonë, jo, me nonë, jo. Farë? Me ka dhonë një farë. Vetë makaronë? Me makaronë, ka gjosë, ka që këtë jetër. U ku ka për sebrë. Kur ke hëngë për e të fundit të mishë? Mishë, una. Jem vetë. Mish,
jenë vita mishune, anë të më dhonë me... Kusht e fali qitë e dy? Ndërsa që janë me dënes gjatë gjithë kohës, nën Bedria përmend kalvarin e vuajtive në dyert e qeverisjes vendore, prej ku thot se ka marrë vetëm fjalë dhe premtime. A kam shku e bidhe të herë, pa, hajtë më shimi këtë kacallën të eme. Hajtë shidhje e ku bënoj, ku jetoj, qa, halët mo. Do vejtë duvi shketi, do të nimoj, do të nimoj shketi, ku shëri ma fukara në shkretë të shumë. Dhe me gjithë varfërin dhe halët e mdha që i ka nërën në kokë, e zonja shtëpis nuk i lë dritat papaguar, si që merë atë pages të vogël nga njësia administrative, e qonë dhe eksporteli o shëes. Dritët të vëguj se të presen e më. Pa pa dërnë pa dritët. Dhe i bëhë që tjetër dhe. I pëkuj dritë në komunë. I ke paguar? Pa pa, bëhë për vuj. A tja e lojnë një brezë ka posta. A ne e posti e rjetot, me Bedri e thot, vetë burri e thot. Me kaj pensjon, pa pëse thot. Ka përku të e me zanu, ku të kjo është kreta. Sa për dritët thot, mare. A ty kuj me? Ne nuk e lam e kaq, por ju drejtuam njësisë administrative PEZ, ku takuam administratorin zotin Besmir Kola. Kreu i kësaj njësie pohon se një mirë situatën e vështirë në familje Mema, por deklaron se financat e institucionit janë të pamjeftueshme, nda i është drejtuar për ndihmë institucioneve eprore. Zonja Bedrie ka ardhur disa herë në zyrë, madje e kam takuar dhe vetë, ku ka shprehur shqetësimin për sa i përket gjendjes ekonomike në të cilët ndodhet, dhe madje më shumë ka insistuar për shtëpinë e cila pretendon që është e pabanuar, kam ngritur grupin e punës, e kanë verifikuar dhe realisht është një gjendje shumë të dobët, ka nevojë për ndërhyrje urgjente. E kemi marrë rastin dhe kemi transmetuar në instancat përkatëse. Gjatë bisedës, administratori deklaron se ka siguruar përmes disa donacioneve 30% të lëndës së parë për rindërtimin e shtëpisë së familjes Mema, por se kaq nuk mjafton. Kemi kontaktuar bizneset e zonës dhe kemi arritur të mundësojmë rreth 30% të investimit për cilën ka nevojë të bëhet kjo shtëpi e jetueshme për familjen Mema. Por që nuk mjafton. Nuk mjafton, unë ju falenderoj dhe juve që po e ndiqni si rast, ku dhe mendimin tuaj shpresojmë të arrijmë dhe 70% tjetër dhe të mundësojmë një jetesë sa më të mirë për familjen Mema. E deri sa pushteti vendor të gjejë një zgjidhje, që zvarritet prej të paktën 3 vitesh, familjes Mema si mbetet vetë se ti lutet Zotit. Se këzim, e se bi, nona thom, e zëm, se mu ka në kështu zemë në pare. U të bajtë shpresën, të bajtë shpresën nesër. Unë e në ty më, o Zotë më rujë, o Zotë më rujë, më të mbjerit. Shpijet si i për, zë s'ku më ka në përvetët, se më ku më në... Më ku më në...